Pas se dy vite që rivlerësimi për banesat është këthyër në vlerat maksimale për 15%, duke siel përfitimi ekonomik për shumë familje shqiptare që shpërzuan pakezën e saj me 3%. Ky nuk ishte rasti par i pari ullje së kësaj takse, por shifrat të regojnë se procesi i kruje gjatë kësaj për e judhe në banë rekordin për numin e qytetarve që u përshinë në të. Pjesa tjetër 53.900 janë pasuri, janë qytetarë, pra vazhdo pasuri është një qytetarë, janë qytetarë që kërkuan u procesin e vlerësimit e morën dhe faturën se sa duhet paguani dhe pasaj nuk preferuan të vazhdonin më tej. 398 familje pasuri për të cilët nuk u përfundua e, procesi rivlerësimit. Rekordin e mba tirana me 27.293 rivlerësime, nërsa vendin e fundit hasi me vetëm 35 rivlerësime. Ky proces i cilin ziti qytetarët të bëjnë rivlerësimin e pronave të tyre, Soli edhe rreth 110 milion dolar të ardhurat në bugjetin e shtetit. Êshtë dy fishi të ardhurat, janë dy fishi i procesit më të madhë të të më pashëm. Kjo janë të ardhurat në bugjetin e shtetit, sepse... Komunikimin për media, kreu i kadastrë shqiptare e mbjulli edhe me një ndjes. Do kërkoja ndjes edhe për atyre qytetare që diku ju vonuar E, procesi, diku mezi u logarit fatura, diku ju bëdhe gabim ju detyruat të i tiri këthej, e këshu me Për mbyllja e këti procesi, do të sjele dhe letësim në nga kese në shërbimeve që jepin nga ASHK, pasi këj proces përbënd e arreth 10% të shërbimeve të ofrura për qytetarët. Pas këti procesi, kadastra shqiptare do të fokusohet në vijimin e procesit të digitalizimit të arkivave, përmisimi të materialit hardografik të republikës, si dhe të përmisimi cilësor të shëbime nda qytetarve.